Konfirmohet nga mjekët ligjor. Ky është Helmi që kam pirë dy të rinjtë që u martuan të dielën. Një ngjarje rënd tronditi mbar opinionin publik. Para ditën e djeshme, kujtojmë këtu se Olsian dhe Rezarta Ajdari u gjetën të elmuar në dhomën e tyre. 19 vjeçarja ndroi jetë sapo arriti në spital, kurse bashkëshorti i saj raportohet se është ende në gjendje të rëndë. Çifti ishte martuar të dielën. Kujtojmë këtu se Olsi Ajdari u gjet shtri për krah bashkëshortes së tij. Gjithashtu raportohet se policia nuk gjeti asnjë gjurmë të Helmit që mund të jetë përdorur në dhomën e dy të rinjve në fshatin Gjur të Librazhdit. Sipas mjekëve, Olsi Ajdari vazhdon të mbahet në reminacion dhe dyshimet paraprake të tyre janë se helmimi i pacientit është me fotoksin. Gjithashtu, dje u tha se Rezarta ishte gjetur duke u përpëlitur në krevatin martesor nga vjera e saj, ndërsa Olsiani ishte gjetur pranë saj me shkum në gojë. Ende mbetet mister se në cilat rrethana ka ndodhur kjo ngjarje e rëndë. Dje u raportua se policia po heton edhe pistën se dy të rinjtë mund t'i kenë helmuar dhe se në pyetje janë marrë disa nga të afërmit e tyre. Si të shikohet në fotos, bukurimet e dasmës nuk ishin hequr ende nga shtëpia.